kanë ndërprer topin për ty drejt. Penalti, penalti shumë e madhe. Big one. Duket se gjyqtarin e mora në syrë që në fillim ndeshjes se pashë do ta provosh, është më i miri. E përpras një ndeshje si kjo dhe pastaj aty e vërteton plotësisht pastaj. Shikoj edhe një herë Flori.